me ngjyra të dhunshme. Kjo e ndikuar edhe nga fakti, sepse në periudhën në vitet 1908-1909, vjen të re një lloj kthese ose një lloj si thua një lloj ndikimi nga maskat afrikane, nga Matisse për shembull, paraqiste figura indikuar nga këto maska afrikane. Në këtë mënyrë edhe Picasso përqente këtë lloj teknike dhe e arriti në punët e tij. Një tjetër rrymë e cila ka të bëjë me abstraksionizmin ishte dhe ekspresionizmi. Ekspresionizmi është një rrymë e cila shfaq shqetësimet sociale të kohës, ku kemi përfaqësues të tillë siç janë Katy Colvis për shembull, e cila paraqet në grafik momente nga për shembull pjesë të varfra të shtresës sociale në Gjermani për shembull ose në Francë. Ata i paraqesin figura të njerëzve të shpërfytyruar dhe ridikuese të egzageruara. E veçanta e artit abstraksionizmit është sepse vjen në përdorim imagjinata. Në këtë imagjinat përfshihen studime, për shembull, siç kemi rastin e Kandinskit, i cili në pikturat e tij ai bën një lloj ndërthurje të formës, linjës, ngjyrës, por duke i dhënë një lloj muzikaliteti, sepse ai ishte shumë i dhënë pas muzikës. Madje ai e konsideronte pikturën një proces të tërë, turën e konsideronte si muzika, ku piktori është artisti që luan, puna është tastiera e pianos. Pikturat e Kandinskit arrin kulmin tek kalor si blu, për shembull. Është një pikturë e cila paraqet një kalor që vazhdon të ikë. Ja, tu kemi një pikturë të Kandinskit. Po ta shikojmë, ka edhe një lloj muzikaliteti, harmonie, po ta vini re. Ka disa forma gjeometrike, ku abstraksionizmi tham ndikohet shumë ose është paraqitet me forma gjeometrike. Dhe përveç kësaj, ngjyrat në pikturat abstrakte janë kryesisht të pastra, janë harmonike, përdoren kryesisht të pastra, por nuk është një ligj që si të thuash i detyrueshëm, sepse materialet që përdoren për të realizuar një abstraksion mund të jenë nga më të ndryshme. Për shembull kemi të tillë, për shembull Marcel Duchamp. Marcel Duchamp paraqet një tualet, po themi, dhe tek to tualeti është një material. Aty vendos firmën tek tualeti. Kjo është vepra e tij. Kjo në një farë mënyrë është abstraksion, sepse materiali është i tillë dhe tematika që ka është ndryshe nga pikturat e mëparshme. Ajo që ka ndorë i abstrakcionizmi është një lloj ndarje nga pikturat e mëparshme që ishin deri diku shumë realiste. Por që kishin edhe një simbolik, siç e tham, abstrakcionizmi filloi gradualisht derisa kishte kulmin tek kubizmi me Picasso. Ndërsa e veçanta e Kandinskit është se Kandinski, përveç se i dha këtë formën harmoni ndërthurjen me muzikën, gjithashtu Kandinski i dha një lloj tematike, do të thotë një lloj studimi pikturës, kaloi në një lloj stadi tjetër, paksa më profesional në rastin e abstrakcionizmit. E veçanta e abstrakcionizmit sipas pikturëve të asaj kohës është se duke qenë se abstrakcionizmi nuk paraqet thjesht realitetin që shikohet dhe riprodhohet, por që paraqet një punim që është totalisht i bërë nga piktori, pra është arti vetë, sipas tyre. Kjo është një pikturë ose një lloj grafike, e cila paraqet barkodin e jetës, dhe me këto shkronjat shkruan escape captivity, do të largohesh nga burgosja. Në farë mënyrë kjo ishte edhe ajo, si thua, baza e abstrakcionizmit. Të largohesh nga e përditshme, të largohesh nga ajo që tashmë ishte parë, tashmë që ne shikojmë,
Vetë të paraqesësh kryesisht atë ndjesinë tënde. Pra, e thamë që kulmi abstraksionizmit ishte kubizmi. Kubizmi është një rrymë abstrakte, e cila është frymë e artit modern. Me kubizëm konceptojmë ose shikojmë veprat të cilat kanë për bazë figurën gjeometrike. Përfaqësuesi kryesor ishte Picasso, dhe Picasso e quajti artin e tij primitiv, sepse ishte shumë i thjeshtë. Pra, në momentin që ne kemi thënë, edhe tek më përpara, ku kemi thënë etapat e gzatimit, që është etapa e barvështimit, më pas figurat për t'i bërë sa më të thjeshtë për të thjeshtuar atë procesin tonë të gzatuarit, dhe e kthejmë në forma gjeometrike. Në këtë rast, në rastin e Picasso, se cili ishte një piktor që ka bërë shumë piktura realiste, edhe piktorët të tjerë, për në kanë bërë nga realitetin, ata bënë të kundërtën. Nga ajo diçka, një formë shumë e komplikuar e realitetit me volumin, me hijen, me dritat, me tonalitetet, ajo e kalon në thjeshtësinë më të madhe që është forma gjeometrike, pra kubizmi. Një pjesë artit të modern ishte dhe konstruktivizmi. Konstruktivizmi kryesisht u zhvillua në Rusi. Si pas tyre, gjithë shka që ishte në natyrë, ishte në funksion të njeriu, dhe duke që në funksion të njeriu, duke ishte konstruktiva. Edhe Kandinsky ishte pjesë e kësaj në nëksiti grupi, por që Kandinsky më pas me vendosin e komunizmi, socializmi, nuk ishte dakord me këto lojartë, sepse vepra në realizmë socialist ishte shumë ndikuar nga realitetë në